Fisher po mi, motra vlezërja të kemi takuar së bashku në spektaklin e 6-1-1. Një pse jemi në gjysëm të rrugtimit ton. Kemi ende edhe 6 javë të tjera për të shoqëruar përveç mbrëmjes së sotme për çdo të shtunë në ekranin e Top Channel dhe jam shumë e lumtur që vazhdoni të na dhuroni shumë dashuri duke na ndjekur me vëmendje për çdo të shtunë. Faleminderit. Fëmijët ju kanë bërë për vete, kjo është kuptuar tani më, ata kanë fansat e tyre, kanë adhuruesit e tyre. Nga ana tjetër, unë besoj tani më, e kam bërë të qartë për të gjithë ju, javë pas jave, çdo fillim programi, kam përmendur her pas here që audicionet janë mbyllur dhe kisha menduar që të gjithë e kanë kuptuar, dhe në fakt të gjithë e kishin kuptuar përveç një personi. Më vjen të hënën një mesazh në celular. Mami s'të ka kërkuar kur asnjë gjë. Dua të më shohësh pak djalin e kolegut të zyrës. Unë e di që audicionet janë mbyllur, po ti e thua atë për ata të tjerët, jo për mamin. Ishte mami. I thash, moj mami, audicionet janë mbyllur për të tjerët edhe për mamin. Ti u thash, shikosh pa kolegun e zyrës, jo kolegun, po djalin e kolegut të zyrës, sepse është i mrekullueshëm. Në fakt, ai fëmia nuk do të vi, po babai do që të vi. Të lutem, shikoja një çik mamit. Janë mbyllur. Mami. Që me siguri do më urrej tani. Me gjitha të ne imi shumë të lumtur që në audicionet tona kemi përzjedhur fëmi fantastik, të mrekulueshëm, të cilet shumë për i tyre tani më ju i njihni, janë bërë familjarë dhe të dashur për ju, si që për shumbull e para që do të vi sot në panelin ton për të bërë pyetje. Gedi. Kush më bërë klasës? One. Gedi është 9 vjeç, i pëlqen piktura, është në klasën e 4-të, është mrekullisht e bukur. Gedi! Gedi, çfarë ke ngrënë sot për mëngjes? Të vërtetën? Po, u qova në mëngjes dhe për të më dhënë forc, babi më tha që të shkoja të haja paqe. Paqe? Në shkërë më të ngjesh. Okej, i dyti është një djalë i cili vjen për herë të parë në panelin ton, Gurjoni. Çfarë është liria? Liria është gjithmonë të dalësh jashtë. Gurjon Kita, 7 vjeç, shkon në klasën e parë, do të bëhet guzhinier dhe do nusen të dobët dhe me flokë të kuqe. Gurjoni! Pse do të bëhesh guzhinier ti? Më pëlqen. Çfarë të pëlqen të gatuash më shumë? Makarona dhe pilaf. Çfarë ke ngrënë sot për mëngjes? Kam ngrënë bukë me gjalp dhe me djath bebe. Çfarë do të gatuash më kur të vitë shtëpia jote për vizitë? Tost. Oh, rrofsh. Okej. <Okay. laughs> Faleminderit. E treta është sërish një vajzë e cila vjen për herë të parë tek 1001 pse. Deri më tani në panel ka patur kënaqësinë të ulet vëllai i saj simpatik. Sot vjen Dilara. Kush e ka shpikur të punën një herë? Nuk e di se kush, po kot që e ka shpikur. Dilara Saljevska, 9 vjeç, në klasë të 4-të, nuk i pëlqen të kërcej me partner që prej 4 vite shkon në balet. Dilara! Nga mbiemri kanë kuptuar ti e motra Erxhanit. Si e përjetoi Erxhani faktin që këtë javë do të ishe ti në panel dhe jo ai, çfarë tha? Tregon pak. Mazë nuk më mërzit shumë, ja. Nuk më mërzit shumë. Po nuk i erdhi pak inat që do shkosh ti edhe s'do ishte ai. Fakt pak i erdhi, po jo shumë. Nga e kuptove? Po e kuptova nga fytyra që bëri. Çfarë fytyre bëri? Mendoj se do ishte edhe ai, po vetëm kur i tham pastaj që jo dhe si e bëri fytyrën më imitojnë ti? Më vete. Ilara, çfarë ke ngrënë sot ti për mëngjes?
Për mëngjes, një malta. Okej, okay, mirë. Mund të shkosh të ulesh, do t'i pyes gjithë fëmijët se çfarë kanë kërkuar për mëngjes, jam kurioze. S'ka gjë që bëj reklam, nuk më prish asnjë lloj pune, besoj, përderisa jemi në botën e fëmijëve. Atëherë, tani do të vinë jo një po tre. Të tre janë shumë të njohur për ju. Bjorku, Anja, Edisi. Sa peshon ti tani, sa kile je? 89. Tani jo është shumë, por nësha duke nga reflektimi i pasqyrës të asesorit të ti. Jo, jo, kështu me dashuri s'ka puna, s'kam fatëm. Kush gatuan të shtëpia dhe? Mami, ma. Ma? Edhe gjyshja. Edhe gjyshja. Babi? Babi? Rrin në televizor. Atëherë, i ftojmë një duart rrugëtie tre yje të spektaklit ton, Bjorki, Anja dhe Edisi. Okej, okay. Kështu, për para kamerave, që ti jemi ashtu si shduhet, okej. Okay. Atëherë, Anja, qëfar ke ngrën ti? E para njërë ti e dopsuar, vazhdo në dietën? Pa. Vërtet? Pa. Ja, një vajzë në vullnet. Qëfar ke ngrën sot në mëngjes? Sot në mëngjes ka ngrën pak dritra me shumash. Shumë mirë, ta mam dietike, perfekt. Ti Edis? Kam ngrën qik buke salam. Edhe ti në dietë, Bjorki? Unë! Kështu, gjëra, kështu, si me biskota. Edhe ti në dietë, të tre në dietë jeni edhe ju? Jo, unë jam në dietë. Po ti jetë 89 kile, si me ndonë do të atëllë? Jo, jam 89. Sa je? 36. 36 kile, elegant. Po kërkon dikush Bjorkë, ke fansa, edhe në fëmi ke fansa. Po, por kam... Por, ashtu, nuk kam vetë fasa kështu, kam marrë fasa e nga Greqia në kudo. Gjithandej, edhe jashtë kufive, bravo, mirë, Kalamaja, ullur e aty. Tani do të cilim dy zonjusha tona simpatike, Diora dhe Jera. Do të bëgoj me një bua? Po, pata më ti do të bëgoj një bua. Êshtë lodhur, ndo një e kërë shumë e lodhur, kërë ndje shumë e lodhur. A unë me zi u rita ju do rrisë edhe një vla tjetër. Rrje këtë se një shumë thot. Do ka është e rëmbullakët sepse... Do këtë marrë në një forë edhe këshu... Do këtë marrë edhe... Zdipsës. Kam knajsin që të ftoj... Diora Lubani dhe Jera Sokolaj. Afrojmë pak tu, Jera sot baske bërgër sheta, a? Sa bukur, edhe Diora me kaçorela. Qërë keni ngrën ju sot për mëngjes? Unë hëngra për shesh me shumës. Shumë mirë? Unë kam ngrën një shumë bë nëna një stisi tip sandwichi. A, shumë mirë. Nëna është këtu sot në fanë, ku është nëna jota? A, ja te kështë nëna, për shëndetje nëna. E, ju i doni shumë gjyshet, a? Po. Sa mirë, më vje shumë mirë. Mirë, goca, mund të uleni? I vogël, vetëm 4 vjeç, vjen për herë të parë në 1001 pse, Glauku. Babi, o çfarë punë bën? Shkon pin kafe, atë kur më merr të kafshi po vona çum. Glauk Kajtazi, 4 vjeç, ju tha shkon në Kopësht, adhuron Formula 1, i pëlqen të lahet dhe ëndra e tij është të bëhet pilot në Formula 1 dhe fitoren ta festoj me shampanjë. Glauku! Dua ta ripërsëris këtë moment simbol. Do shkosh njëherë aty mbrapa pak pucës, do të vë prap muzikën edhe do vish prap tu duke kërcyer. Ja, Glauku, kur të them unë emrin Glauku, okay? 3, 2, 1, Glauku!
Kthehemi këtej nga kamerat? Si po të duket te këtu te 1001 psa? Shumë mirë. Shikon sa shumë njerëz kemi ne këtu? Po. I njeh ndonjërin prej tyre? Vetëm ulën. Kënja? Hë? Dëgjoj, të të pyes pak, çfarë ke ngrënë ti sot për mëngjes? Salcice. Salcice, shumë mirë. Jauku, ti ke motër ose vëlla? Je çuni vetëm? Do doje që mami të bënte një motër ose një vëlla? Pa. Po pse nuk ta bën? Hë? Pa. Pse nuk e bën ajo një motër ose një vëlla për ty? Një motër dhe një vëlla. Një motër dhe një vëlla, të dy për njëherë shido? Pa. Kërkoja mamit aty te kamera, shikoj kamerën dhe thuaj mamit, më bëj motër ose vëlla. Shiko tek drita kuqe aty. Ama. Nuk do? Ndryshove mendja? Pa. Do kërcesh prap? Muzik për Glaukun prap! Jemi tek e fundit, tek vajza e fundit që do të prezantojmë sot tek 1001 pse dhe do të jetë pjesë e panelit ton përballë tre personaliteteve që kemi kënaqësinë t'i kemi sot. Atëherë, ajo është 4 vjeç dhe quhet Haris. Na ishte njëherë një macë e bukur, aq e bukur sa e bukura është shumë e bukur. Kjo është Haris Gjerasi, shkon në Kopësht, loja preferuar është loja me shpata, i pëlqen muzika popullore, dhe thënia preferuar është ku janë gallatat, ku janë fëmijët, ka ardhur në vendin e dur, Haris! Si jeti? Mirë. Mirë? Po. Të pëlqen këtu tek emisioni? Po. E shikon që është plot me gallata, plot me fëmijë? Po. Kush të pëlqen më shumë nga të gjithë këta këtu? Më pëlqen Sara. Sara, të pëlqen ja të kemi Sarën e bukur aty. Haris. Po. Çfarë hëngre ti sot për mëngjes se që ke ngrën duket? Kam ngrën petka. Petka? Oh, kush ti bëri petkat? Nëna. Nëna? Ka ardhur këtu nëna jote? Gjyshja, ku është mi? Ja. Ua, shko po dhe një qikë nënën. Ashtu dhe. Atëherë, Haris, ulemi këtu poshtë, ne që t'jemi pak rahat tani se do bëjmë një qikë mua betë, dhe dua të më tregosh pak, sa persona jeni ju në familje? Sa persona? Ha. 4 veta. Kush janë këta? Nëna. Po. Una. Po. Gjyshi. Mhm. Edhe Dori. Edhe Dori. Mhm. Dori që është xhaxha jot apo jo? Po, xhaxha ime. Po mami dhe babi? Mami Anila dhe babi Arito. Janë familje tjetër këto? Po, tjetër. Pse janë familje tjetër këta? Po kështu jam. Po pse janë kështu se nuk po e kuptoj? Normalisht prindrit duhet të jenë në një familje me fëmijët. Po prit pak. Është shtëpia këtu po afër nesër. Ne jemi andej, unë në shtëpinë e ke edhe mami im atje e ka shtëpinë. Andej. Okej. Ku theu? Aty e ka shtëpinë, e kuptova. Mami dhe babi s'të kanë bërë ndonjë motër ose ndonjë vëlla? Mua mami më ka bërë motër. Vërtet? Aha. Sa vjeç është motra? 2 vjeç. Nuk erdhi ajo këtu tek emisioni 1001 pse? Po jo. Pse? Po se di. Do kishe dashur ti që të vinte apo do doje që të ishe vetëm? Do doja të kisha, ta kisha motrën këtu. Ta shihni të gjithë njerëzit. Ta shihni se si është motra jote, ma përshkruaj pak. Si e ka emrin? Si është kështu nga pamja jashtme? Nga pamja e jashtme? I ka flokët si para e si flokët, flokët i ka si puna e çunave. Ah, shkurtra? Kush është më e bukur, ti apo ajo? Ne të dyja. Të dyja bashkë. Haris, më ka
ka treguar akoma më shumë për veten, gjërat cilat ne i kemi folur në zyrën time në një klip që e shohim tani, e shohim bashkë. Sa vjeç je djarës? 5 e gjys. E kalova 5, tani jam 5 e gjys. Tani je 5 e gjys. Sa i gjatë je djarës? Sa kile peshon? Nuk e mbaj dhe shumë mund. Nuk e mbaj dhe shumë mund. Në çfarë kopsht i shkon? E kam ikur nga kopshti 56-ta. Po ku ke shkuar tani? Tani kam shkuar te kopshti tjetër që është parashkollor te mësuese Margarita. Është e mirë kjo mësuese Margarita? Po. Si është, kema përshkruaj pak? Ki ka flokët kaçorela dhe i ka flokët bëj kafe. I ka bëj kafe dhe kaçorela. Bërtet kjo aty? Po bërtet kalamajve se zdigjoj dhe shumë mirë edhe e pasa e digjojmë ne. Edhe pasa juve e digjojmë. Ti me kë je ullur? Je ullur me ndë një afer apo je vetëm? Jo, ja vetëm me kalamajve. Knaqesh që ati të kopshti? Knaqesh shumë, a? Po. Ke shoko se shoqe ati në kopësht? Po. Kë ke shoqen më të ngusht ose shokun më të ngusht? Aurenin. Aureni? Mm-hmm. Si është kë? Kjo është vajzë. A, është vajzë, më falë. Po, është vajzë, po unë e di që ajo nuk më ka shoqe. Unë i lutem të më ketë shoqe. Pse nuk të ka shoqe? Po nuk do, se ajo do të më fali një kuku dhe unë nuk i kam kërkuar kuku. Ajo s'më kërkoj kuku dhe më thotë të gënje, unë nuk gënje. Bravo, mos gënje asnjë herë. More vesh Aureni. Po, ua. Së është kjo? Së është këtu, jo, e di, po i folat e kamera. Dhe gjë, po gjyshja përveç petkave, qëfar gatuan në shpinë një gjëtë mirë tjetër, qëfar bën ajo? Pilaf, taf kose. Na u hapo reksi, po në një gjë që ty nuk të pëlqen, qëfar gatuan ajo? Më pëlqen gjitha. Gjitha gjëra që gatuan gjyshja të pëlqen? Po gjyshi gatuan do njerë? Jo, gjyshi nga njerë pret me qekit. Qa pret me qekit? Mishin nga njere pret me qekic dhe ka, nuk e di se mbaj më të sa i bëng shumë me qekic, merë drasën dhe e vef. Rreth mishin ai me qekic? Po. Po pse rreth mishin? Që ta hanë ne. Bravo. Mirë, ne kemi dhe gjyshen e Arisit, i lutëm dërgojnë në një mikrofon gjyshes e Arisit. Mi më brëma, zoj mirë se erdhët. Komplimenta njerë, unë jam e sigur që Aris të regojnë të vërtetën, si që gjithë fëmijë të regojnë të vërtetën. Tani neve në është hapur një qikë o reksi, jemi një qikë si shumë, po. Pilaf për neve, ka pas taj në basë emisionit. Pa tjetër. Pa tjetër. Jeni të gjithë tëftuar të qyshë Arisit. Aris, ti më ke të reguar akoma gjyrat të tjera për familjen tënde, edhe për gjyshen, i shohim bashkë tani. Po mirë, po mami babi nga mërdasën? Po kam bërë, janë martuar ku më ka lindur mua. Para apo mbasë ka lindur? Prit pak, për para, në drek më kanë lindur mua, e klinë me kanë lindur në dark. Në dark në kanë bërë? Para se ka lindur në dark. Aha, e marrë vesh. Po, mami me babin, që punë e bëjnë? Që punë e bëjnë? Mami më është ekonomista. Aha, po babi? Babi është doktor kafshës. Po e di që u do barë me në atërë të do barë shpitëre? Jo, nuk e di, ku dhe e mërë në të shpinere? Do da marë në ashenësor. Vërtet? Po. Për që duhet ashenësori? Për ti për lartë. Se për tonë që ti për shlarë në shkallë? Lodesh? Po. Lodesh. Po mami me babin, që bëjnë të shpia? Bëjnë lojra me ty? Jo. Se? Lajnë edhët. Mami me vetët meret me kështu për botët, kujdeset për botët time. Babi shkot del me mua. Babi. Ku shkondi me babi? Po babi më gjerë poshtë palatit babi. Edhe babi shkot arditi, ati arditi është një burë që është për sport. Aha.
Po te bori, unë kam gjetur një shok dhe aji e ka emin Eliasi. Ashtë i njëra? Po. Ha, në tregojnë? E po aji, nuk e kam pritur sa vjeç është. Po sa vjeç me ndonë të qështë, është i madha apo është i vogër? Pak më i vogër, po se disa vjeç ka për tani. Mami me babin vetë mere me këto gjëra këshu. Gjëra martese e bërë këshu, vetë buqit ato. Po bërë me grua gata burkat. Ashtu, e? Po, atë burkat. Atë burkat? E di pse burkat? Se i ka gjatë gjëra tjetëri. Prit për para, se t'linë qa unë, ato ne ishim akoma dhe në martefta. A tjetë në naime, por pri pak, a tjetë sa të ishim atje ca javë, sa të rrugullojsh e shpia. Pri pak, shive, dhe pas taj ndejton ato, pasaj kur bër shpia, ato bër gati roba dhe ikër. Që doli ga dera dhe ikër bashkë me mamin. Paris! E peti që kur the që mami dhe babi puqen me njëri tjetrin qeshën gjitha, pse qeshën ta? Sepse nga njerë kur martohesh pufesh! Po! Kjo është e vërtet, po këta pse qeshën? Ta? Sepse më pëlqyen mua. Të pëlqyen ti se ti je shumë ëmbël. Mban mend që tek zyra erdhi dhe një arush i bukur atë ditë? Po. Si e kishte emrin? Çufo apo Tipi? Tipi. Tipi. Harisi dhe Tipi kanë bërë një bisedë shumë të rëndësishme, të cilën do ta ndjekim pas pak. Ka publicitet. Faleminderit që jeni duke ndjekur 1001 pse në Top Channel. Unë jam ende këtu me Harrisin ton bukuroshe, që po më tregonte që në shtëpinë e saj ka një arush i cili nuk flet. Pse nuk flet? Sepse është pa i folur dhe nuk flet. I ke provuar ndonjëherë të flasësh, ta përshëndesësh? Flet. Nuk flet. I ke provuar të gjitha mënyrat dhe nuk flet? Po, marrë nga një kur mërzitë me arushin. Mërzitesh me arushin? Jo, a i mërzitet vetë me mua. Pse mërzitet me ty? Po e kam si vlatë vogël. A, po qëfar, nga e kupton ti që mërzitet a i me ty? Unë i ve bolë bërë ashtu që të ve mu bë. Dhe a i nuk bënë si shithua ti? Jo. Po nga nga tjetër ti ke patur fatin të takosh një arush tjetër? Po, e kam takuar. Qëfar bërë e ti matëm? Fola. Për qëfar folët? Ja, po se mba dhe shumë mirë mëndë. E di që se mba shumë mirë mëndë, prandaj unë do të rikujtoj dhe do të shojmë të gjithë së bashku bisedën e Harris me Tipin, me një nga personajet e serialit Çufo dhe Bubi Kaçurel, që është realizuar nga Digital. E ndjekim bashkë. Salqifo? Kjo salqifja më e mirë në botë. Marri mishin? Në grim. Marri mamin? E bëjmë, dhe që me rrëta. Të basta e jo bë. Qa është ajo? Qëfar është ajo? Dua pak salam edhe unë. Jam një arrush i vëmë. Ha? Se me shikon në shtu? Nuk të duken si arrush. Por, mama. Ordra. Po këtë në më kërë bënë salam? Kush? Kërë qullit të. A i shërë këtë televizorit? Kukla? E pa e punës nuk jam qull, po jam një arrush. O arrushi, po ti a flesh? Jo. Jo? Jo. O arrushi! Ordra. Po ti a më di gjon dot? Po. Po ti mua... Mirë, mua më përqen shumë arrushat! Me jep pek salam edhe mua. Salam! Mirë! Kërdo salam! Ja, pojke! Njëm, njëm, njëm! Maje! Ta ja! Me këpo flet? Qëpa e salami është? Po pëse, flet arrushi, flasë në kukullat, flet televizore?
po, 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 vjetë këj, po, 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 ti, me mua. Po, po, shoku! Kur dhe rap? Mi shoku, a më ke shok mua? Unë të kam shoku që a e gotës ti. Po. He? Ti, më shif mua këtu ja. Ku? Ja, ja, këthej kokën. Ku? Po, ja, më shoku, ja! Këthej nga lartë ti? Jo, shoku im, flas nga televizori. Nga poshtë. Unë po dalë pak, mi qëtë se s'pas ki punë me mua, pis ke vedhë marë rushin, po dalë pak dhe po vi pak më vonë. Mirë, o shoku! Kur të rëdhë shoqe? Do të vi një dhe kur, po mos ki frik. Kur shtë të vi? Una. Hajde. O shoku, po kjo është kur, kur është kjo rruga? Kjo rruga është kjo rruga vetë. O, nuk e di rrugën unë. Pas unë se di, ku jeti? Unë jam dhe televizorin. Po, ke televizorin jam vetë. Vetë? E. Ska e kjo ti arruqi ma? Do t'i që t'vija e arruqi këtu? Po. Duhet ta marrësh me të mira. Duhet t'i thuash fjalë të bukura. Ta puthësh. Ta bësh xhanxhan. Na. Mirë shoku, e di që do të sësem? Ha! Shife, do të dalë nga televizori, do të qefesh mbrapa e do të qofë full. Mbrapa kujtë? Mbrapa televizor, bas këtë koreti do të qofë full, mirë? Po si të shkoj unë atje? Prit, gjithë e shkarte të avolida, e që i letër tu edhe futu mbrapa që gjej. Ha, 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 ha. Mirë? Po, ku është këtë avolida? Ta bëj një provë një? Po, bro. O shoku, nuk pas asë kjo gjë! Qfar të shikosh, edhe unë nuk pas asë gjë! Po fri, se dole mbrapa televizorit? Unë dole njerë, po nuk ishte mbrapa televizorit! Po ku je, po shoku, se ka marrë mami? Kam gjenur këtu brenda ke prava! Mi u pafshim, Arbana, mi u pafshim, mi e shoqja Aris, mi u pafshim, mi u pafshim. Se nuk erdhi ai? Se nuk erdhi? Unë e pash, po nuk e di ku ishte. Po pse nuk na erdhi aty te zyra që tha do vi un pastaj? Sepse na gënjeu dhe ishte budala. Bravo! Aris! Do shkojmë të ulem ja atje tek fëmijët e tjerë tani? Po. Eja me mua. Shkon Haris aty. Gati jeni Kalamaja? Sepse unë tani do të ftoj personalitetin e parë që na ka nderuar sonte tek 1001 pse. Ajo është pa diskutim më e madhja aktore shqiptare. E shikojmë bashk në këtë karelat fotosh, nëse e dalloni dot se për cilën bëhet fjalë, megjithëse besoj që shumë prej jush e kanë kuptuar që nga përcaktimi që unë i bëra. Ju sjell diçka në mendje ky portret? Ky fëmijë, kjo vajzë, kjo aktore e dimensioneve të jashtëzakonshme që ka realizuar më shumë se 65 filma artistik dhe rreth 160 role në teatr. Vjen në 1001 pse, Tinka Kurti! Mirë se keni ardhur. Kënaqësi që t'ju kemi në program. Faleminderit që keni ardhur. Afrohemi pak tek fëmijët ndërsa vjen më njëherë Beso me një poltron. Oh. Ja ta janë fëmijët tan. Tinka Kurti ju nuk e njihni sepse jeni ende shumë të vegjël mbase, megjithëse prindrit mund t'ju kenë folur. Është aktoria më e mirë shqiptare. Ja, ja. Absolutisht. E gjitha të fotografia. Të fotografia, e ka kuptuar që nga fotografia. Bravo, zemër, shumë mirë, bravo. Jo, kaluva këtyre. Ne ulim zonjën tin ka njerë të karigja. Se dja i dini ju fëmi, por para se të bëj aktore e madhe, zonja Tinka
dëshironte të bëj muratore. Po. Kam ardhur në Tiranë. Nuk kam pas dëshirë më bë. Nuk e dashur të bëhesh aktore. Ja, si ja, është kjo histori? Ta tregojmë edhe për publikun. Po, un kam ardhur në Tiranë në 47 në një mobilizim total gjithë Republikën. Dhe Shkodrës si të kojë që të shkojë për muratore, po në atë konviktin që nuk e maj mend të ashtim duke të anaj nga cirku nga Bosha, nuk ishte vëndë, sepse ishin dy vajza në një krevat, dhe në dhanë nuk e të makarona me një tash aluminit, dhe makarona, më pilaf të maj mend, dhe di që ai drejtori u interesu shumë që të qonte 8 vajza me fjetë dikun. Dhe ma në fund gjeti një drita, tha, do t'ju qoj një djal, ju të dvajtë, unë nuk i një fshata vajtë atjera. Edhe do t'fleni vetëm sante, tha, edhe do të... Nesër do t'ktheheni. Morëm rrugën drejt, atëherë s'ka qenë komiteti qendror, ishë komiteti qendror, ecëm drejt, vetëm kryministria, hotel Dajti, edhe ato universiteti. U futëm në një kthec, kishtë të ca drita atje thell, duke që... Si ishte si gjungël nga në këkraj i kënej, që sot quhej ish bloku. Dhe na futë në një nërtesë shumë të bukur. Ajo, unë të shti, aty takova të një në Harapin edhe Krista Qramon, që për mu kanë kënë dy njerës shumë të dashur, që jashtë zakonisht, sidomos me Krista që në kam kënë shumë shoqe, djali më rekullushme, edhe Tonini, naturisht, se kisha kojshi. Dhe me pyten, pëse ka arti këtu? Unë i tha që ka marrë për Politeknikum të nërtimit. A, tha po shumë bukur, tha po, pëse tu në licej artistik, pëse ke arti? Tha shumë kanë pru me fjetë sante, një natë, tha që nesër do të këthemi, ja nuk do të thesh. Do të bashkë mësuse muziket. Unë do të prezentoj, tha Tonini të drejtori, që ti të bashkë mësuse muziket. Kjo një brekulli për mu me të në drejten, sepse nga muratore, jo sot, e? Jo sot, sot a gabim? Po. Sot ma mirë me kënë. Murator se sa artiste. Ingenjere me barë pare. Edhe tha, shkova prezentova, jo, ta nuk kam vend, tha, për aktorën, për mura, ashtu, kantare, më fali. Do ta fusë në artin dramatik. Dhe nështë ta për të pare në heru në rajta mamën ti, me i shkova një letër, që mami sash unë do t'jemë në kam, ato në muzikit, sash më duze muziket, dhe mama jeme për kënaqësi, sa jo i një palë pijama shumë të bukra, edhe një kavanoz me reqel, gëzimi saj që vajza do t'i bëhat muzikante. Po, unë isha bashkë me 5 djemë, i majmenda dhe emrat e atyre, dhe një femne vetëm, që isha unë. Po, më të në drejten, nuk më shkoj shumë barë mu. Pse? Sepse ishim pak kohëtista në atë kohë, ishim... Erdi një periull, më doqin me na futë në rini. Unë isha 14 vjeqë në atë kohë. 14, më falim, bërë këma shumë. Dhe na përjashtun nga shkolla. Po nuk ishe shkrume për mu, dhe pas e unë këtheva në shkodër. Gjitha këto ndodhen për një fenomen, sepse... Unë babin e kam pasë në Burgë, një Jugoslavi. Aty ka kalu një kohë shumë gjatë. Dhe marrëdhëniet tona me Jugoslavi, nështë kjo ka influencu dhe shumë historinë atjera. Pas kësimit tim në Shkodër, nuk vënoj shumë marrëdhëniet tona me Jugoslavi u prishën. E që të thush erdi një loj rehabilitimi dhe më përtej ne ishim ekonomikisht keqë. Mama ishte jabë në gjesh, la baba me 4 fëmi, 36 vjeqe. Zonja Tinga, unë nuk duha t'ju ndërpresë, në doja shumë që një program t'i dhe në të vazhdojmë gjatë këtës intervjisen me detaje si janë shumë të bukra. Kam vetëm halin që vë të regoni ka ishë bukur dhe ka ishë shtruar sa mos mizej gjumi këta. Kështu që filloj me pyetjet, jeni gati për pyetje për zonjën Tinga Kurti, Bjorki. A ti dhe këtë filmi? Ju keni thënë se në një film më duke se tanë, keni bërë 29 dubla me pusja. Nuk dini të pusëshet, apo të ju pëlqen të shumë të pusëshet edhe bërë e kastila. Po mua më kanë bërë ka qërë këtë pytje. Se ju kanë puthër shu që nuk dini të putheshit, apo ju pëlqente të putheshit? Në këtë formë? Jo, ma ju putha. Unë u putha.
Unë e puta na imin ishte shumë i bukur. Edhe i ka pëlqyer. Kuptove? Haris. Zoja Tinka, kush ta ka vënë emrin? Kush ta ka vënë emrin? Mama ime e ma ka vënë emrin. Mu më ka linë një motë. Emri bukur. Mama ime ma ka vënë emrin. Unë kam ka linë një motër para mejet. Jo motër është quajtur Katerina, sepse gjyshe e me kështu e ka pas emri. Dhe e vdiqë në në mujsh, pastaj nuk kise mundësi që të më vinë të emën Katerina, mama ime ka në e ka me mua, ka me mua, ka me mua. Ka pa një yllë atje, yllë të, afer Harushës madhe, edhe i ka sa në dida, unë do t'ja ve, se baba im dida ka pas emrin, do t'ja ve emrin Tinka. Dhe vërtej të shemë një veçantë. Po, gurjoni! Se doni të bëshit aktore? Se doja të bësh aktore? Po sa që unë zdesha mu ba aktore, unë vetëm që fillova, shkova në linatë në shpit kulturës, që të hysha në karë të shpit kulturës, vetëm për me marrë një trisë buke, që t'jeme sinqer, me ju, edhe me gjithë, dhe atje pasaj më dha një rol, duke të unë pasaj fillova, më pëlqeja ai profesion, shumë vonë më ka pëlqyë, jo në fillim. Kur ka filluar t'ju pëlqej vërtet profesioni aktores? Kur e keni ndjerë vetën mirë, që kishit bërzidhjen e dur, ose më saktë që gjërat kishin ardhur atë mënyrë dhe ju pastaj u ndjet? Jo, unë përgjithsi nuk kam pas qejf të jem aktore. Disa herë ja kam bërë pyetjen vetes. Thosha, duhet rri unë këtu me... Se unë jam, në parantezë, unë jam aktoria e vetme e teatrit mi gjeni të kryuar, por sa të kryuar. Të gjithë kanë vdekë. Dhe thosha në atë kohë, kam pas një kolektiv shumë të mirë, kam thith në këtarin e tyre, dhe jam shumë mirënjohës aty në kolektivit tim, kam pas regjizor të mrekullueshëm, të mirë zakonshëm, dhe thosha unë këtu më duket vetja shumë e vogël, shumë e paftë, shumë, përse shumë vonë e ardhi Koliakova me dramën të ka jonë, dhe a i në ledzoj keqë shumë dramën, një me regoja, por drama ishte shumë e bukur, edhe përse i fidoj me nda rolet. E sa, Lokja kjo, Antone kjo Vitore Nino, këtu të shmaku këtu, përse i unë këtë si thash, filja jam unë. Edhe po, sa, filja nuk është roli keqë, sa po, për ty është e rol. Edhe vërtejt unë interpretova filen, thëmë që i kam punu diçka, majmen, që kur është danë që faqja, vjen pak zorë të kritë cemë gjana për vetën time. Por atë momentin kur vdes murashe, unë e du shumë muziken klasike, më shumë operistike, mama jeme ka qenë një aktore shumë e mirë, një këngëtare e tjera me rralë, diçka kam marrë nga mama, dhe kam hyme atë, Lokë! Kanë zra murë është Lokë! Dhe pasan, unë stonova të shti, të kam një krejt të kavaleria rustikana, anë o qatë të komparo të rido. Për mu ishte një gjarja ma e madhe me një gjua atë operat mrekullueshme të Muskanjit. Dhe kur e që danë disa herë kam shku e kam pa, vetëm për atë momentin. Dhe një kuriozitet që një natë kam nguaja kantarja dhe Mustafa Kramtja i ndjeri, më futi mu, po unë atë moment nuk stonova. E bërë shumë mirë. Mirë! Kush do bëj pyetje, kush do bëj pyetje? Jera! A është roli të këzimre e nënës, roli juaj i preferuar? Të shumë për vemë pozita shumë të shtira, roli jemi preferuar, unë kam... Dijo, nuk mund të themë se unë është roli jemi preferuar, gjykojnë tjertë për mu. Nuk është e fështirë të thotë dhe nuk duhet të thotë asë një aktor që kjo është roli jemë, kjo jamë. Sepse unë... Ku ju ka pëlqyer më shumë vetja ju? Paj, jo. Atë kundë më ka pëlqyer. Vërtet, jeni kritike ndaj vetes kër i shikoni? Jo, dhe këte duhet falë nërës mamën së time. Unë sa herë mërë që mamën të shfaqe, që unë kisha rol kryesor, edhe pyqa kur visha në shpi me vishtirësi, mama, si të dukë, që faqa?
A bukur, mama nuk ka fol mirë sy. A bukur to vitore, shumë bukur. A shumë bukur lecë. A shumë, shumë bukur u marbala. A dem kastrati to, shumë bukur. Mama i thosha, unë që isha. A ti mund është ma mirë, Marsha. Mund është ma mirë. E që në gjithë ma kritike. Ka kënë një dhurate jetë zakonshme për mamën time. Kështu që mos e mërzisni edhe ju kur t'ju thon prindrit në shtëpi që mund ta bënit më mirë, që thjesht i dëgjoni me vëmendje. Edhe Djora. Kur keni luajtur filmin tana, jeni ndjer pishman për ndonjë gjë që ju e bëra keq? Ju e bëra kur keni luajtur filmin tana? Po, un kur kam luajt filmin tana, un regjisorin e kam pa atë regjisorin Kristaj Zamo. E kam taku një herë në Volga, ishim lada aktor të teatrit profesionist Tiranës, atëherë ishte teatër jo kombëtar. Dhe shof një djal me styne me një slyk, sa shun pyta dikën aty që kisha afer. Po mirë ky, sa shë ka ka si Shubert, jo tha e shtë regjizor, ka marru në Ungari, edhe do fidoj të bajtanën. Dhe i që ishte më shoqënon të mu, shko i tha, kjo vajzët, jo, nuk isha vajzët, isha gruja martume, që i tha që ajo të qujti Shubert, edhe vërtet Krista që i njante shumë Shubert. Tha unë të bëj filmin tana dhe do t'jo marrë edhe ju në kino provë. Po saroni unë kam shku e teta, ishin shumë matë mira sa unë vajza tjera, shumë matë reja, shumë matë bukra. Që fati jem, sepse arti dënë edhe fat. E si me pyetit të tjera, Bjorki. Qa gjetë të keqe bërë që të përjashua nga shkolla e mesma? Nuk u përjashtova vetëm unë, u përjashtu në 12 vetë. Ishte pak periude istë dhe ishim 11 shkodranë edhe një dursak. Dursakur nuk e maj menë, kurse shkodranë gjithë po thuj. Me Tonin Harap, me Tinga Kurtin, unë Tinga Thani isha në të kohë, si isha Kurtin. Po pse e përjashtuan, se fëmijët nuk e kuptojnë dot dhe nuk e konceptojnë dot. Ata mendojnë që përjashtohesh nga shkolla për mungesa ose kur bën gabime në shkollë ose kur fyen mësuesit. Ju pse ju përjashtuan nga shkolla? Për ta bërë të qartë për fëmijët. Po është pak e vështirë, këta janë shumë të rjerë, janë shumë të vëqet. Në shpirët atë ide, këta më super jatë të rëshin kur. Gjise si, ka ndodhë diçka për cilën do të jemi mirë njohës një brezi pak më vërpara, të kju nuk do ndodhë, kurse si. Dilara? A keni patur të vështirë të luani rolin e plakës labi me që jeni nga Shkodra? Jo, jam rritë në jugë, babe në kam pasë në punës në të ko fëminin time, edhe nuk e kam pasë shumë kështirë, në shë asot për para jush mund të ndijet aksenti Shkodran, po jo, unë kam lujtë për shamu në Pashakun, a kam lujtë në Pashakun, ato kanë qenë gjithë djelë më korqarë, kurse unë kam qenë puro nga Shkodra dhe jo në moshë. 38 vjetës kam kënë kur kam lujtë në Pashakun. Ka qenë një qmendurie djerit Viktor Gjika, të madhit Viktor Gjika që më mori unë. Po mi gjitha te, populli thot që unë e kam lujtë mirë. Unë ca herë që e shofë në Pashakun, në televizor. Në bitë në që të gjithë emocionohen kër e shofi në Pashakun. Vazhdojmë me pyetjet. Glauku, ke pyetje ti? Po, ta të dëgjojmë njërë. Se di. E di si? Ti ke lindur në Bosnjë, ke jetuar në Shkodër dhe tani je në Tiranë. Ndua të di nga je? Unë jam shkodrane nga baba. Kurse mamën time e kam pasur nga reze. Po unë prep se prep vete në quj shqiptare edhe shkodrane. Shqiptare e shkodrane. Zurja Tinga, kur e keni gjiruar filmin tuaj? Cilin film, shpirt? Tana. Filmin Tana ka fidhur gjirimin 57-ën, me nonit e 7 vjetë. E ka marrun 58-ën. E kuptove, zemër, ka fidhur 57-ën, ka marrun 58-ën. Mirë? E kuptove, Aris? Po. Qarë do me thënë? Anja! A e përqenë shumë të luani komedia apo dramë? Për gjithësi, mua më ka qëllu që unë të lozë drama, edhe noshta, o kam qërë noshta më e përshtachme për atonë, po komedinë e kam shumë qefë. Komedinë e ka qefë. Dhe për anëroj që të lozë një komedinë.
Vazhdojmë, Jera. A i vizitoni shpesh vendinjen tuaj Sarajevën? Jo, shpesh. Sarajeva ka qenë e bllokuar, unë donë të vizë. Po kam shku. Unë kam bërë një dokumentare dhe kam shku. Kam pa vendin ku kam lehë. Po, Bjorki. Se nuk ku mantove me na im frashërin. Po, nuk ku martova sepse na imi ishte i martu. Edhe Tinka ishte martu me Snalan. Ka qenë të dytë martuar? Mirë me që ashtu. Kota? Me që u puthën shumë. Si? Në film. Me që u puthën shumë, thot. Pra ndaj e pëm pytjen. Me majtë dy burra? Zbalë dy burra, zemër. Një, Haris. A keni dashur të bëshi doktoresh? Keni dashur të bëshi doktoresh? Jo, ju thash, unë vetë muratore. Me muratore në ka qefin, e ka patur qefin. Gedi. A ndjeni krenarë që keni lozur në filmin e parë shqiptarë? Jeni krenari që keni luajtur në filmin e parë shqiptar? Të shqipë kjo nuk është pa krenari, por nuk kam pëse krenoa mund. Sepse nuk është arti jonë, është kolektiv, nuk mund të thush kur unë jam edhe asë një tjetër. Të lozish një teatr, janë gjithë komponentet që kanë në vlerat e veta. Duke fidu nga aktori që jam maskenet, regjizori që është maskenet, edhe i punëtori të skenës. Në rrasë e të vend gabim një stole tirë të rshet kama gabim, edhe aja shkry rolë aty. Djora. Ku keni luajtur filmin e parë komedi, keni pasur emocione? Jo, gjatë gotë shërimit filmit, jo. Jo, nuk ka pare. Pse, do t'jo them pse, sepse aktorët të kolegë të mi ishin shumë aktorët të mirë. Naim Frashëri, Kadri Roshi, Pjetër Gjoka, Marie Logoreci, Anton Pano, ato ishin aktorë të mirë. Kushe unë isha më e re, 10 vjetë, 12 vjetë më e re që ato, edhe kam lujtë në qiftën. Nesër kur ju të bani të mëdhejet fuqishëm e t'i bani nërë njerëzve, shkrujeni në ranë, ta marrë deti. Në rrasë të tjertë ju bani nërë, ju gëzënjeni në gurë, që të mështë shuhet kur. Mirë, do të falenderojmë shumë zonjën Tinka Kurti që ka qenë këtu, dhe duhet... Dhe duhet të themi diçka fëmi. Në herë pas herën, produksioni, autori zgjedh që të sjellë tek ju ikona të artit shqiptar, të cilët ne e dimë që ju nuk i njihni, dhe ndoshta një ditë përpara duhet të shikoni, të kërkoni në internet ato gjërat që bën ju, pastaj vetë për të bërë pyetje për ta. Por ne i sjellim Enka sepse ju duhet të njihni. Duhet të njihni historinë e artit shqiptar dhe duhet të njihni këtë ikonë. Kështu që faleminderit që keni qenë me ne zonja Tinka Kurti. Bashku në 1001 pse në Top Channel për të vazhduar programin ton ku fëmijët tani më është momenti të pyesin një personazh, një artist të cilin ata e njohin mjaft mirë. Kur ka qenë i vogël, adhuronte lojën me kopaca. Aq shumë i pëlqente të luante me kopaca saqë pallto e babait të tij rralli kishte kopsat në vend. Kush është ky fëmijë? Kush është ky djalosh? I cili po ju ndimoj, adhuron muzikën rock. Që i vogël është bërë pjesë e jetës artistike shqiptare. Tani më e shikojmë të rritur. Vjen në 1001 pse përballë fëmijëve Elton Deda. Gjaxhi Toni! E di këtë? E di këtë? E tu, Deda, është te Voice-i! Te Voice-i! E patë më rëmë Voice-in? Po!
Ju pëlqeu? Po. E mos e sërë gjevojse. I qëma? Ja. Êshtë. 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 Tjetër që është? Kuptuar që është me buton që kthesh me karike, që zgjedh që pëlqen një këngëtar. Bravo, e keni kuptuar të gjithë çfarë me karike. Tani ajo me karike ka mbaruar. Eltoni unë ju thash që ka pas qejf kur ka qenë i vogël lojën me kopaca. E dini ju se çfarë është loja me kopaca? Jo. Natyrisht, ja shpjegojmë se çfarë është loja me kopaca. Nuk e dini çfarë është loja me kopaca ju? Jo. Kan baballarët tuaj palto? Po. Çka kanë paltot? Kopsa. Ah, kanë kopsa. Ato kopsa ne ja hisnim paltove të baballarëve dhe luanim. Puna është se si luani, se nuk asë nuk imaginojnë dosë. Meret kopsa, vjetë dora, bëhet kështu gishti dhe gjuhet kjo kopsë. Dhe me këtë kopsë ti duhet të cikësh një kopsë tjetër që është në tokë. Sa qef, a? Ba! Qef i madhë. Lojra të varë, frishtë. Të qortonin të prindrit kur ishi i vogël? Si gjithë mjet. Si të gjithë mirë. Po kështu? Shumë rrallë. Rrallë. Shumë rrallë kur isha shumë i vogël. Kush ka qenë më i ashpër me ty, mamaja apo babai? Po mamaja ishte pak më e ashpër në fjalë, le të themi. Mëso bëj këtë se ne si të gjithë fëmijët kishim qejf që më tepër të loznim sesa të mësonim. Babai ishte pak autoriteti i mashkullit në familje, kështu që ishte pak më i rrep. Por shqyqyr, unë babajin e shija më rallë se sa mamaja, sepse ishe shumë i zonë me punë edhe me jetën e vetë artistike, kështu që ngjeleshe gjithmonë ke butësia e mamas. E mamas. Ju nuk e dini se jeni shumë të vegjël. Babai i Eltonit, fatkesish nuk jeton më, po ka qenë një nga yjet e muzikës shqiptare, ka qenë dirigent dhe të gjithë ne, sado, jo vetëm nga Eltoni, gjithmonë e kujtojmë me shumë dashuri. Toni, të ftoj të ulesh, që ti jesh rahat, se këta janë të tmerrshëm, din të bëhen të tmerrshëm kur duan. Gati për pyetje për Eltonin? Bjorki i pari. Ato ka marrë malli për djalin që e ke në Amerikë? Hym direkte në temë. Sigurisht që më ka marrë. Sigurisht që më ka marrë malli. Po për gruan? Edhe për gruan ka marrë malli. Edisi. Ka. Kam dëgjuar Gazmendin që ishte para disa javësh na ka thënë se ata nuk e linin të luante, po vetëm të mëson të fizarmonikën. Po ty të linin prindrit të luaje? Sigurisht. Sigurisht që më linin prindrit të luaje. Unë kam pasur edhe piano në shtëpi, edhe i kishim të gjitha gjërat jo me orar, por në rast se kisha dëshirë që të luaja, sigurisht që ata nuk thonin gjë, por kur ishte orari i studimit, duheshe të studioja, pa tjetër. Dilara. Kur keni qenë pak më i ri, ju mbani xhinset të grisura. Po tani ai keni qenë xhinset të grisura akoma? Unë nuk kam mbajtur ndonjëherë xhinset të grisura. Të kanë informuar gabim. Unë kam mbajtur gjithmonë xhinse pak të pista. Pse mbaje xhinset të pista ai ton? Sepse mënyra se si ne funksiononim në atë kohë dhe kuptohet janë, është në kuptimin figurativ. Ishte gjithçka në atë kohë nuk ka pasur shumë gjëra aktivitet dhe ne rrinim më tepër në për bordura, në për nuk e di, në për trotuare, uleshim, shkëmbenim gjëra bashkë dhe sigurisht që ajo kohë edhe i bënte xhinsat pak pistë. Gjithsesi. Okej, okay, Gedi. A ka të rinë dhe glëvojse që janë më të mirë se ju? Sigurisht, sigurisht që ka. Sigurisht që ka dhe ajo është gjëja e bukur e këti spektakli. Sepse nuk do të dëshiroja që ne të mbeteshim prapë më të mirë. Sigurisht që duhet vi brezi juaj, jam i bindur që dhe jeni më të mirë se sa ne. A dëshironi të bëheshit këngëtarëve që të këndoshit? Jo, jo, nuk dëshiroja të bëja këngëtar. Qërë ke dashur të bëhesh? Po kjo nuk është bëhet dje keqe, ore! Po kjo më të... Nuk po të... Nuk po të njëri më i zemër që është pëjtë keqe. Qërë ke dashur të bëhesh të kërë ishin e vogël? Unë kam dashur të bëhesha pilot ushtarak. Pilot ushtarak. Ku ndryshoj pastaj? Ndryshoj mbas klasës së 8, kur unë fitova konkursin për në lice. Alternativën e kisha gati, që të shkoja në shkollë Skënderbej për të ndjekur studimet atje. Por
Edhe babi e kishte me qef që të mos shkoja të merja me ushtrin, kështu që ne përfunduam. Sa mirë që si për pilot. Ajo është relative, unë vazhdoj të ndërroj akoma për atë gjë. Jo, them për ne që kemi dëgjuar dhe dëgjojmë këngët e tua të bukura, shumë mirë që e bën. Do ishte një ton tjetër. Një ton tjetër më mend. Po, do vazhdoj me anjen. A ju ka mbetur ndonjë këngëtar pishmend që e ka marrë ndonjë tjetër dhe se keni marrë ju? Pishmend, se jemi nga Vlora. Pishmend? Që një vajzë nga Prizreni që e quajnë Rina. Kush e mori atë? Alma. E mori Alma atë. Po, e pam para një jave. Vazhdojmë Jera. A do të marr tash një herë apo do rrish beqar për jetë? Zemër, informacionin. Me gjithë e përgjigju unë që pun kam njerë. Unë jam... Unë jam i martuar. Ashtë i martuar, shpirt. Singeli, që a ke Jera? Se di. Po duash t'i ndanë. Diora. Kur ke krijuar tre grupet e tu, kush të ka pëlqyer më shumë? Që ndje krenar? Me të gjithë grupet unë jam ndjerë shumë krenar, por kam pasur një marrëdhënie me grupin Tingulli i Zjarrt që unë sot vazhdon të më pëlqej shumë. Tingulli i Zjarrt. Ju keni qenë? Nuk kanë qenë. Prindrit kanë qenë? Prindrit sigurisht, prindrit do kanë qenë. Prindrit e mbajnë mend. Po, Gurioni. Të pëlqejnë kamera televizive? Më pëlqejnë edhe nuk më pëlqejnë. Kur kam qenë i vogël, kam shkuar shumë në për këto emisione, ashtu si qeni edhe juve, dhe mbaj mend që në fillim e kisha shumë frikë kameran. Pastaj, me kalimin e kohës, duke qenë gjithkohës pranë televizionit dhe duke kënduar edhe duke u marrë me muzikë, më ka dalë frika nga kamera dhe tashti nuk kam fare frikë të shohat kameran atje. Ska frikë nga kamerat. Vazhdoj me pyetjet, Dilara. A mendon se fituesi The Voice është e grupi jot? Ato nuk e di akoma. Por mendoj që po. Haris. A dëshironit mas shkollet të iknit në gjimnaz? Jo me qnehe, dojë të shkoja në punë. Po. Po nuk shkoje në gjimnaz? Po shkova unë në gjimnaz, po ndërkoj që isha në gjimnaz edhe punoja. Po qa dëshiroje kur të marroj gjimnazën të shkoje në universitet? Jo, unë dëshiroja të më shkoja ushtarë dhe prandaj shkova në universitet. Dilara. Këtë shenjën të balli e keni shenjë fëmjëria apo shenjë pak më vonë? Jo, nuk e kam shenjë fëmjëria, e kam shenjë të freskët tani. Qa është ta shenjën? Një aksidenti vogël. Sa mirë që është mirë. Mirë, Gedi. Në fakt, Arbana, unë po mendoesha dhe nuk isha një pyetje për Eltonin, po një kërkes. Ha, më njëherë. Me që herë në kaluar ishte profesor Zhani Ciko dhe Sidrit Bejleri, unë nuk pata ko që t'ja bëja kërkesën. Profesor Zhani Ciko sa se në jetë dhe t'proposh gjithka që ke dëshirë. Dhe unë kam provuar notin, pikturën, tenisin, volejbolin, e shumë sportet e tjera, po mua më kanë ngelur friksin diçka. Më kanë ngelur friksin të provoj zërin, dhe po përfitoj nga rasti që kemi Eltonin. Do bëjmë The Voice? Hajde, bëjmë The Voice! Po t'i lëmë rast vajzës, do na këndosh diçka? Fjallët e këngës nuk janë të mamë si të këngës. Ka problem, këndohet vetëm si melodi. Never but I find someone like you who don't pitch nothing but the best for you. Some dancing in love, some dancing in her system. Gjeri ti akoma e voçkel, ke kohë që të rritesh, por mua më pëlqen vibratoja jo. Bashdoj me pyetjet? Po, bashdoj me Jerën. Kur ishit 20, po të ishit dhe njëherë 20 vjetë, qëfar dhe ndërshon dhe në jetën tuaj?
është kjo është pyetje shumë e vështirë që ti ma bën, edhe nuk do ndryshoja shumë gjëra. Nuk do ndryshoja shumë gjëra, po disa prej tyre sigurisht që do të ndryshoja. Nuk do ndryshoja stilin e jetuarit, por ndoshta do ndryshoja stilin e të menduarit pak. Vazhdojmë, Bjorki. Sa vjeti ke lënë flokët pra prerë, që i ke kaqë të gjata si gotë? Edhe si gotë. Jo, unë i kam përshë. Që kur isha 18 vjeqë. E, seriosisht nuk i pret fare? Jo, i pres, këto janë prerë. Këto janë prerë tani, po dikur kanë qënë janë si këto. Që 18 vjeqë i ke gjata? Edisi. A të mbanin për më të fortin e klasës? Të mbanin? Jo. Por, po gocët të kanë rafër ndo njëherë. Jo. E, se së shme i fortis, do me thënë që rritin gocët. Se s'ka vetëm dy rrugë, ka dhe rrugë të mesme. Po pra, se gocët s'ka muskuj. Po pra. Vazhdojmë. Gocët i kanë muskujt këtu. Anja. Kusë të duha të preferuar që ke kënduar vetë? Nga këngët e mija, po dhe nga këngë të... Që ke kënduar vetë, ti. Të muzikantëve tjerë. Unë do thoja qyteti vjetër. E dini ju këngën qyteti vjetër? Jo! Do një ta të gjoni pak? Po! Shiko si më urejnë e toni mua, tani dal nga dal, nga pak, nga pak. Absolutisht. Por nuk e di, është mundësia? Hatë lutëm, hatë lutëm. Së më vdes për vete, pra nda e kërkoj. Ju, oke, oke, atëre. Ata që flenë, me zërin ton, pra ndon a ken në këtë qytet vjetër, ku jeta ta shmron linë larkë do të shkoj. Larkë do të shkoj. Do shta jo shumë, zemrën e lam, te ky vënd ku unë dhe ti. U deshëm shumë. E fundit e bën Haris. Hajde. Më thua një gjithë që s'ka lidhje me fiksimin, në? Sepse se ruani mjekrën me një brisë, po rini ashtu bëgë me qime. Më përqinju. Më toni. Nuk di që pa t'i them, zë t'i them që ashtu kanë qenë idealet e mija dikur, ajo s'ka për t'a kuptuar, por unë do t'them që edhe pak dhe do më mërzitet, dhe kam vendosur që do t'a ruaj. Hajde, Jonit, një pyetje. Kush ngjyrë të pëlqen më shumë? Ngjyra jote e preferuar? Ngjyra ime e preferuar janë dy, është fanella e ekipit të Tiranës, bardh dhe blu. Bardh dhe blu, Tirana. Anja. Sa këngë ke bërë ti vetë, i ke numëruar në një? Po, duke futur edhe këngët... Duhet t'jenë rrëth 50-60 këngë. 50-60 këngë. Diora? Kur ke kënduar këngën e parë, ke pasur emocione? Shumë. E mbarë mëndaljen të ndë të parë? Shumë. Shumë emocione. Në skenë, kur ka qenë, Toni? Ka qenë në vitin 1990 me këngën Jemi Emrëve Tjetës, me grupën Tingullin i Zjartë, dhe kam pasur shumë emocione. Mbaj mend që jam dredhur për para, gjatë kohës që kam kënduar, dhe në basi kam dalë nga skena, emocionet kanë qenë shumë të mdhaja. Bjorki? Ka të ngjyrur zëri kur ke kënduar rock? Po, ka pasur raste që më është ngjyrur zëri kur kam kënduar rock. Dhe disi? Kur ke marrë nga një konkurent të mirë tek skuadra jote tek The Voice, bëje këtë... Piu-piu-piu? Po. Po, unë nuk e di përse e bën atë punë, është për të mburur kjo punë? Ja, nuk është për të mburur. Ka qënë një, le të themi, një konkurencë midis meje dhe profesor Sidritit, dhe prandaj, kur e bëj këtë pam, është si kur ju bëni loja me pistoleta me uj, që i mbushni me uj, ose si kaubojsat, dikur pau, do me thënë që unë e vrava me gjasë me profesor Sidritin. Nuk e kam vrara koma. Mirë? Jera. A e qua pak zi unë tuaj drejt e Europës, si te kënga Jemi Emrëve Tjetës? Neve ndoshta nuk e quam drejt Europës të mamë, unë edhe shokët e mi, sepse u takon njerëzve të tjerë për të quar
vendin ton drejt Europës, po unë them që ne i kemi dhënë shumë vlera vendit ton që të shkojnë në Europë. Diora. Si ka qenë të këndoje në vitet 1990? Si ka qenë të këndoje atëherë? Ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë shumë e vështirë, ka qenë edhe e bukur, por ka qenë shumë e vështirë, sepse neve nuk e kemi pasur kur këto kushte që i keni ju tani dhe kemi qenë shumë të varfër. Mirë, e fundit fare, pyetja e fundit, Haris, e fundit. E mbyllim këtu. Shi, shi, shi. A keni dashur të bëhesh i doktor? Kur? Pse? Pse? Po kur je së mur është nga njerë të shkosht e në një doktor? Po, unë shkoj ke doktori dhe nuk shkoj me qef edhe kur smuram, po unë nuk kam dashur të bëhem doktor sepse mua më zëgjaku. Dhe unë njerë kam shkuar kur kam qenë me puqa, me kështu, e kam bërë me gjilpër, e me pasaj s'kam qarë. Ja, kjo është pëse unë nuk kam dashur kur të bëhem doktor, se nuk kam dashur kur t'i bëj gjilpër a fëmive dhe ato të qajnë. Mirë. Me pyetjet kemi mbaruar. Tani, do të ftoj Eltonin që të shoh diçka që dua ta ndaj me të gjithë ju. Një ditë në zyrën time ka ardhur Jera, ajo vajza me pishtaleca aty, e teksa ka qëndruar aty bashkë me mua duke biseduar bashkë me mua. Vazhdimisht merrte në telefon një adhuruesi im që donte të priste me Jerën. Nuk e di si ke raportet ti me adhuruesit e tua. Të mira bëzë? Të mira. Ju përgjigjesh në telefon. Sigurisht, telefoni im është gjithmonë i hapur edhe në rast se gjej numrat e mi privat. Mendoj që sjellja e qytetëruar e një artisti është që me njerëzit që ty të duan dhe të respektojnë dhe ti duhet t'ja u kthesh në të njëjtën formë. Kuptohet kjo që nuk lem për njerëzit që të ofendojnë. Jo vetëm që nuk e ofendoi Jerën, po vetëm fjalë të bukura tha për mua, gjithsesi adhuruesi tim i mbylli telefonin vazhdimisht. Shikoni se çka ndodhur. Jera. Themër do mbush gati një sanduiç? Sanduiç? Këtu me këto sallamra? Se më shurë të mështë. Oke, vetëm më ushqe. Oke. Se unë nuk e dhëtë. Mirë. Pri, se unë se më shurë të ushqe i mamin edhe do marrë njerën. Po marrë nga kjo, ja tja ishë në gjithësin. Hati këshu kremliqe të avës? Po ha ndë i herë. Gati, du vishë këte e unë? Hape? Bene. Teli. Teli, teli. Teli jo. Të përgjigjën vesë, okej. Alo? Bana. Së jam Arbana, jam një pses. Êshtë bërë e bukur sot apo ja? Jo shumë. Jo shumë. Po, dhe që, unë në fakt jam një adhurues i Arbanës. Alo? Adhurues. Oke, që këtë të mësaj për një faqë letë? Bashdo fatë të pëdeshe? Alo? Si jam Arbana? U, prap ti e ajo 1001 psese? Po, pra! Së është Arbana këtu, nuk e di ku shkoj. A, doli tani? E pra doli. Të shkoj të atakojnë? Jo, se di. Ku vajte? Zdi mu, zdi gjë! Digjo, shiko se e kam halin. Qfar? Më ndi më ndot, duhet i shkruaj një letër. Një letër? S'kam letër, më vinkish. S'kam asë ndim, s'kam ndot. Se jam dhe unë ke zyra Arbanës. Po pra, ka një laps aty dhe një letër. Laps edhe letër, ha? Nuk po shikoj gjë. Shiko se i kam haldin. Shke? Unë dua të t'i them Arbanës që e kam gjanë. E bu. Mua më ka thënë që ti ditë të vizatosh shumë bukur. Ta di. Duhet të më vizatosh dhe të më skicosh një fustan për një mbrëmje gala që kam sonte. Okej, do t'a skicosh shumë të bukur. Alo? Alo. Mos të qetëso tani se për i skicosh një fustan Arbanës. Kam blerë një tufë me lule. Po... Shumë bukur. Si më ndonë? Bukur. A? Shumë bukur. Teli.
Merë, të se jam e lodhur, e sfiditur... Mirë, do të flasë shvetë? Jo, nuk dua. Alo? Alo? Ta lutëm ose mbyll? Ha, çka? Trëndafila, ta i pëlqejnë apo jo? Unë zdi asë gjë që ake. Po pyet e pak, a është aty? Asë se pyet atë zdua. Po mirë, ti blitë trëndafilat kuq, të verdh apo bëjros? Nuk e di, se pyet. Kush është më mirë? Se di? S'më the. Do ma shkruash ti atë urimin? S'mundem. Mirë, faleminderit. S'ka gjë. Pafshim. Kjo ishte Jera. Eja pak, Jera. Jera, eja pak. Qëfar problemi kishe me adhuruesin tim? Shiko, kjo do në të dhuro dhe buqet me lule. Mm-hmm. Telefonon të vazhdimisht edhe ma shqetsoj trurin. Shumë mirë ke bërë, shumë mirë ke bërë. Vetëm se është i vetëmi me zemër, nuk kam të tjerë. Vetëm ato kisha dhe ato ma hoqe një adhurues si kisha. Si t'ja bëj tani? Ele pa lule. Pa lule, pa adhurues. Opa. Okej, okay, mirë shpirt, mund shkosh të ulesh. Atëherë, Toni, meqense duhet lanë qenë publicitetin përpara ta bëj këtë, unë dua, besoj të më lejosh ta anonçoj një surprizë madhe që ti ke për të gjithë fansat e tu, për përgatitjet që po bën për koncertin, që më the, uroj të vi sa më shpejt në mes janarit apo jo. Faleminderit, po. Është një mendoj rikthim i disa vlerave që publiku shqiptar i do. Si që janë dy miqtë e mi, Aleksandër Gjoka dhe Redon Makashi, dhe me që se dikur nga kanë thritur tre moskotierët që ka mënduar që ti dhuroj publiku të Tiranës dhe të Shqipërisë dhe mbarë komtar, sepse mendoj që do filmohet nga një televizion komtar, mendoj që ti japë një koncert të këndshëm, një vërtet koncert me vlera, me autoritet, me personalitet, dhe falenderoj edhe Sandrin edhe Redin për gjithë impenjimin e tyre, për ta bërë këtë koncert sa më mirë. Ju uroj shumë suksese, ne do jemi të gjithë atje duke ju parë dhe duke ju dëgjuar. Ka qenë me ne Elton Deda. Do takohemi pas pak, ka publicitet, shihemi pas pak. Ja të kemi sërish së bashku në ekranin e Top Channel në 1001 pse, ku fëmijët tani më janë karikuar dhe gati për të mirëpritur personazhin e tretë. Por para se unë të ftoj në sken, do doja që të ndalim së bashku një nga ditët e mia në zyrë, ku një ditë kam mirëpritur me shumë kënaqësi dy djem shumë simpatik, Binjak. Ata kanë qëndruar gjatë dhe kemi lodruar, kërcyer e bërë shumë gjëra bashk, mes të cilave ata kanë bërë edhe një lojë me sanduiç. Shohim bashkë se çfarë ka ndodhur. Këti u sekret është hëngres e qiqeve. Hëngres e qiqeve është këti u sekret. Po këti u sekret? Hajde, shka. Hajde, shka. Unë kam një frigorifer, buk, dia, dhe loja është. Do të bëjmë bashk nga një sandwich me sa më shumë gjëra. Kush e bën tostin më të madhë më shpejt, fiton dhe do të hajë tostin. Gati? 3, 2, 1, fillo! Më duket se Meti u mbaroi. Ka bërë i pari. Okej, okay, tani kush e haj pari? Haj! Shpejt, shpejt! Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë. Okej. Okay. Atë ditë, ju që kështë të ngrëmë për mëgjes? Se më i mend. Nuk e mba në i mend, po kështë... Buk me salam. Buk me salam. Hëngret buk me salam, pastaj? Qëpar hëngret pastaj në drek? Se mba në më? Gjonat mira. Kush ju bën gjërat mira në shtëpi juve? Mam... Mumja. Mumja? Kush është Metiusi dhe kush është Barzeti? Kjo është Metiusi. Ja Metiusi. Unë jam Barzeti. Mirë, ngatroni një qik të ashe? Shu, ngatroni, ngatroni, ngatroni. Kalamaja, kush është Metiusi, kush është Barzeti? Barzeti e Arish! Barzeti e Arish! Barzeti e Arish! Jam Barzeti. Metiu... Nga njoftët, nga barku e njoftët. Hej, o quna, tregoni pak, a ju ngatroni juve në shkollë? Po. Kush ju ngatron?
Mësuesja e gjithë shokët e klasës. Në rregull, mund të uleni, faleminderit. Një duar trokitje për Metiusin dhe Barzetin. Akoma mendoj sa djem energjik, po si a bën mamaja juaj me ju, nuk e di, sinqerisht. Ju refe? Jo, jo. Ju jep pushime shumë mira? Mirë tani, mbaroj pjesa juaj, kaq kishit ju. Mirë. Tani urt, sepse vjen një vajzë e cila në fëmijëri ka qenë shumë çamaroke. Shohim bashk fotot e saj për të kuptuar se për kë bëhet fjalë. Një vajzë e cila ka qenë llastic kur ka qenë e vogël. Megjithatë me një talent të jashtëzakonshëm që atëherë, shumë e qeshur, siç është edhe në ditët e sotme, ju thash çapkën edhe prap. Do të vinë në studio përballë fëmijëve një artiste, një këngëtare që fëmijët e njohin dhe e duan. Jo vetëm fëmijët, por të gjithë. Juliana Pasha! Juliana Pasha, kur ka qenë e vogël, ka qenë trazovaçe. Shumë. Çfarë kujton nga fëmijëria ju? Shumë gjëra sa besoj edhe me emisionin nuk do të mjafton dhe që unë t'i kujtoja të gjitha, por më kujtoj që kam patur një fëmijëri shumë të lumtur, po që kam qenë një vajzë që ndoshta më shumë mund të përkufizohesh asi një djalë çamarok se asi një vajzë. Asi një vajzë. Ulu, të lutem që t'i jesh rehat. Atëherë, ju nuk e dini, po unë dhe Juliana kemi një të përbashkët sa i takon fëmijërisë. Kemi kaluar fëmijërinë të dyja në të njëjtin qytet. Një qytet që quhet Burrel. E dini ju ku bjet Burreli? Jo. Edhe po edhe jo. Edhe po edhe jo. Ti ta ki ti rruga motrës e nënës. Po, aty, mu fiks aty. Çfarë kujton nga ajo kohë, nga ai qytet i vogël? Po siç e the edhe ti edhe ke jetuar atje dhe e di shumë mirë se sa i bukur është qyteti Burrelit. Ajo që unë kujtoj më tepër nga i qytet është pikërisht këndilojrave, ku unë kaloja kohën time më të bukur edhe më të lumtur. Por nuk do të harrosh edhe pemët e blirit, pasi qyteti Burrelit shquaj për aromën e mrekullueshme që jetë të bliri edhe mollët që neve kalonim kohë pa fund duke u ngjitur në pemë edhe duke kufutur mall. Si është puna e fëmijërisë? Të gjithë kanë kujtime të bukura me fëmijërinë. Çfarë do, cili do të jetë vendi? Ti the që Burreli është një qytet shumë i bukur, edhe ashtu na duket se kemi kaluar ti fëmijërinë, por që fatkeqësisht un kam shumë vite pashkuar edhe nuk e di, dhe shpresoj që ti jeta që i bukur, por nuk e di nëse është ndaj që i bukur. Kur e shkuar për të fundit? E sigurisht që tashmë ka ndryshuar. Un para 2 vitesh kam qenë okay. Për të fundit. Nuk është më ai Burreli që ne mbajmë mend fëmijëria, ajo që ne kemi kaluar fëmijërinë, por mbetet qyteti i mbushur me fusha edhe i rrethuar nga male. Okay. Vërtet i bukur. Atëherë, Kalamaja, gati për Julianën, kush fillon? Dilara. Kam parë se nëpër gjithë emisionet që shkoni ju visheni shumë bukur. Bleni vetë rroba apo ka ndonjë stilist aty të mes? Më pëlqen ti blej vet. Nuk ka stilist. Bjorki. Se lat garën për gjysmën tek e diell. Se lat garën për gjysmën tek e diell. Oh, sa pyetje interesante dhe mistrece. E lash garën për gjysmën se më pëlqeu. Jo, e lash garën për gjysmën sepse isha goxha e angazhuar dhe unë nuk mund të isha aq në formë sa doja unë të isha në diell. Dhe mendova më mirë po e lë për gjysmën sesa të shkoj dhe të mos jem në formën e dur për një spektakël të tillë si e diell. Në rregull, e di si. Ka marr vesh se te ke Eurovisioni, vo shtetet votojnë për shtetet që u pëlqen më shumë, jo për këngën që u pëlqen më shumë. Ke marr vesh të drejtë. E ke thënë edhe tek e dielli këtë. E kam thënë. Edhe në fakt edhe ju e keni parë, besoj që është një çik votim i gabuar, se kështu bëjnë njerëzit ndonjëherë që votojnë shokun. Ti për shembull do ta votoje shokun tënd? Apo do votoj atë që e meriton vërtet? E meriton, normalisht. Ti do të votoje në mënyrën e dur. Po të kishte qenë votimi i ndershëm, a mendon se do kishe fituar ti tek Eurovision? Si mendon ti? Ma që në gjithë sa këndoj, them se po. Ndoshta, besoj se në base nuk do të kishim arritur në fitore, sepse Shqipëria është ende një vend i vogël edhe ka nevojë për shumë reklam që të njëhet së pari si një shtet i mirë dhe i fuqishëm, por mendoj se do kishim arritur mjaft më lart nga çishim. Vazdojmë Aris.
kur ka filluar festivali i parë, kur ke kënduar ti për herë të parë? Njërë do të them kur kam kënduar për herë të parë. Pastaj do të them kur ka qenë festivali i parë. Për herë të parë kam kënduar kur kam qenë e vogël sa ti. Kam qenë 5 vjeqe, dilja gjithmonë aty të shkallët e palatit, mblidheshim të gjithë kalamajat së bashku, edhe unë filloja, këndoja si këngëtare madhe, merja diçka në dorë, nuk ishte mikrofon, pa merja çfarë të gjeja ose mbaja dorën kështu, edhe filloja këndoja me dorë, gjithkohës, se kam patur qefu në këngën që e vogën. Okay. Ndërsa, festivali parë ka qenë në vitin 1998, ti s'kishe lindur atëherë, po, unë atëherë kam dalë për herë të parë në skenë. Vazhdojmë, Gedi. A mërzite kur nuk fitove qmimi në Eurosong, sepse disa thonë se e rëndësishme është pjesmarja. Gënjejnë mi zemër, gjithë ato që thonë e rëndësishme është pjesmarja. Pjesmarja, për qëfar janë vënë qmime? Jo, nuk gënjejnë, në këtë rast nuk gënjejnë. Pse nuk gënjejnë në këtë rast? Se Eurovisioni në fakt është më shumë se sa spektakle që ne marim pjesë këtu në Shqipëri, në Eurovision përfaqësohet Shqipëria dhe së pari e rëndësishme është që ti të shkosh dhe të përfaqësosh vendin tënd ndenjësisht me figurën tënde, me këngën tënde dhe pastaj kur ti nuk vlerësohesh sigurisht që mërzitesh, por unë mendoj që ne jemi vlerësuar shumë mirë në Eurovision. Në rëndësishme është pjesëmarrja, se unë për çmimin kam shkuar. Po edhe ndonjëherë nuk shkohet për çmimin. Diora, keni marrë pjesë në Kënga Magjike 2010 dhe dëgjua që ju kishit fituar. U ndjet, kishit emocione, apo ju duk çudi që fituat ju? Si ke përjetuar atë momentin? Unë kam përjetuar shumë mirë atë momentin, se në fakt fitoria aty vinte nga kolegët e mi, se ishin ata që në më votuan bashkë me Luisin, sepse ne kemi qenë të dy duet, edhe jam gëzuar shumë fare. Është kënaqur. Isha shumë emocionuar aty në fakt. Po, e disi. A të pëlqen burri gatimin? Gatimin, të pëlqen burri? Ah, sa ma pëlqen gatimin. Qëfar gatuan të juli më mirë, më shumë? Ja me bindur që një ditë do doja ti kisha të gjithë fëmijet në shtëpinë. Do shkojnë të shpia ju vitë? Sa me duha shumë fëmijet. Qëfar të nga përshë për të bëja? Kuleq, një. Pite të mbushura me salqiqe, me djath, me... Që shkoj goja lëng. Pastaj fillojmë me tortat që s'kan të mbaruar. Me tort me çokolat. Me tort me lule shtrydhe. Me tort me moll. Si doni ju? Boll moj se më vdiqe mua, lërja ta moj. Hajde dhe ti, nuk ka problem. Si e do ti se ti do bësh guzhinjer, më duket? Pa. Me të gjitha e dua. Me të gjitha. Me të gjitha e dua. Vazhdojmë, Dilara. A ke patur emocione kur je ngjitur në skenën e Eurosongut? Kam patur vërtet shumë emocione. Dilja në një skenë aq të madhe përpara një publiku që unë nuk e kisha provuar ndonjëherë që të dilja dhe të këndoja përpara 30.000 personave. Edhe për mua ishte vërtet emocion dhe krenari. Bjorki. Po te kemi thënë jone, ke marr burrin se ti se ju rini mar... bash gjithandej. E marr me Bjordi. Bjorki. Bjorki po. Në skend bashk, në festival bashk, në shëpi bashk, në pushime bashk, në krevat bashk. Po, ju pas kam bajtur dikush... dua shumë. Dikush ju pas kam bajtur pishën. Bjorke, unë e dua shumë burin tim. Pastaj, një ne imi që të dy muzikant, edhe fati nga ka bashkuar që ne të punojmë bashk, të imi ku do me njëri tjetrin, edhe unë dihem shumë e lumtur për këtë, se gjithmonë kam mbështetjen edhe atje dhe kam në krah gjithmonë edhe. Me qëra fjala e ke marrë sot apo jo? Sot për fatë të keq jo. Sot jo, se thash jam me fëmijët edhe do doja ta shijoja vërtet këtë momentin me fëmijët. Mirë Bjorki. Mirë. Edisi. Si ta fitoj zemrën burrit? Me muzikë. Bashkëshorti im Altini që luan në kitarë. Edhe ka luajtur një pjesë në kitarë, ndërkohë unë dëgjoja dhe më pëlqeu shumë me ndjenjën që ai luante dhe unë u dashurova me të që në momentin kur unë dëgjova të luante në kitarë. Diora. Si ndodhi që u bë këngëtare? Ku u bazuat? Po, nuk e di, ndoshta mua Zoti më ka bërë dhurat zërin. Edhe unë kisha këtë ndjenjën e dëshirës për të kënduar që fëmijë. Duke qenë se e kisha që fëmijë mami dhe babi, ma ushqyen më tepër që unë të bëhesha këngëtare, më futën në Pallatin e Kulturës në qytetin e Burrelit, që unë aty të filloja të mësoja më tepër për të kënduar, edhe gjithmonë dëshira ime u rrit edhe erdha dhe u bëra këngëtare një ditë pastaj. Vazhdojmë, Gedi.
Cila ka qenë prada juaj e preferuar kur keni qenë të vegjël dhe kush ta lexonte? Të mban mua? Kan qenë shumë. Kam patur një libër të vëllezërve Grimm. Një nga ato. Ishte një herë. Ai ishte një herë, ai ka qenë një libër i madh që kishte pothuajse të gjitha prallat. Mua më ka pëlqyer shumë Princi Bretku edhe Bretkosa. Princi Bretk edhe princesha. Më pëlqente shumë kjo prralla. Princesha dhe Bretku. Përgjithsisht mi tregonte gjyshja. Kisha shumë qejf që gjyshja të më tregonte kishte ca prralla të çuditshme gjyshja, që unë si kisha dëgjuar ndonjëherë sajonte çdo darg për mua ndonjë prall, po ndërsa librin ma lexonte gjithmonë mami derisa unë mësova ta lexoja vetë dhe e kam lexuar gjithmonë, nuk e ndaja pastaj. Vazdojmë. Aris. Prit, kur keni qenë fëmijë e vogël, a ju ka dhënë mami biberon? E di që është pyetje e bukur kjo, se unë në fakt nuk kam pirë qumësht me biberon, se nuk ka patur mami biberon, mami ma ka dhënë qumësht me lugë. Nuk e ka dhënë me biberon. Prandaj më thonë që ti ke gojën e madhe, më thonë se ty ta ka hapur gojën luga që kur ke qenë e vogël. Vazhdojmë, Jera. Si u do pësove kaj shumë, apo ja dhe gjithë bukën burit? Ja, kush ishte ajo që mbante djetë këtu? Anja dhe kemi me djetë. Unë kam bajtur djetë. Mbajta një djetë të mirë, Anja. Mbajta një djetë që ëngra dhe mishin dhe peshku, nuk ndenja pangrën. Po ti, Anja, si e ke këtë djetë, se s'kam pjetur në njerë? Po mirë e kam, po nuk dërojt dotë. Qarë bënë kur nuk dërojt dotë, qëfar ha? Po ha pilaf, i them në nësë kur dhe është pilaf, së është shimi i përë. Ska gjë, se pilaf i djetë është. Ski me rak. Vazhdojmë, Bjorki. Po që e nushit, pa mërë shopping pis? Asa i natë më vjen që nuk e ka marrë që e nushin me vete njerë. Se me Kiko njuve do ishit knaqër shumë. Nuk ma bënë shtëpin fare pis, Kiko është, ta dini që është shumë i edukuarë. Shumë edukuar. O, shumë edukuar. Unë të marrë një qenë se kemi shëpinë e re e kështu. Si e kene? Nuk të bënë asë një gjësë. Shëpinë e re dhe kështu. Janë gjithë gjëra për gjami, karike për gjami, kështu. Edhe si vjena? Karike për gjami. Andaj sa me mami... Një pak i kujdesë për qeni, si neva. Po mori një qenë ti, si Kiko im të jesh i bindur që nuk të bënë asë një gjëtë. Thuaj mamit, po ta mësosh. Mami jot, kushe di, mami Bjorgit po mendon ti qka për ty tani. Po e mendon. Po e mendon. E jam e bindur. Jam e bindur, po unë dhe mami të Bjorgit të amnarit. Ja marri një qenë Bjorgit, unë jam rritur me qenë. Tani po mendon edhe babi, të njëte i gjëmë. E di, e di. Pilara. Shumë për qenin tënë dhe nëse kujdesesh me kë kalon në shumë ko, me burin tënë apo me qenin tënë? Shpyjet. Sigurisht me bashkëshortin tim. Jo. Qeni ka kohën e ti, sigurisht edhe ai ka kohën e ti, por që kujdesemi për të, por kemi së pari kemi njëri tjetërin. Jemi të rëndësishëm për njëri tjetërin fillimisht, pastaj qeni ka kohën e ti edhe ai kdo kujdes. Gidi. Me që jeni nga mati, nga bureli, në nga këndoni ndo një këngë popullore? Ami, po, unë të këndoni një këngë popullore, po ti do të gjosh një performancë shumë interesante sot, se unë jam totalisht e njërur. Tani keni rastin për të dëgjuar si njëret edhe si lodhet një këngëtarë kur këndon me orë të gjata, mirë? Mos të çuditni. Unë do për ju këndoj një këngë që është një nga këngët më të bukre dhe më të njohura, Matjane. Besoj se e së bashku e dim. Mund di brane di unë, Matjane, zdi unë nga di brane. Besoj se e di dhe këta. Ha, një herë hajtër, me gjithë qefë po. Më kazën maraku, me një cuc Matjane, si lule sambaku, moj vetu lëgajtane, lume lume për mu, moj të lëzaj mati, bukur mi kënë shumë, baluket e balit. Jam bërë dhe unë, pixi cuc Matjane. Diora. Me që pyetin që do bëja, dhe me thënë kërkesë, ma zulë gjeti, po do të kërkoja. Do na e këndoni pak këngën që kënduat në Eurovision? Po, do të këndoj. Me shumë knajsi. Po juve do të më shoqëroni pak? Këta shoqërojmë? Si e doni, në Shqip apo në Anglisht? Në Shqip! Në Shqip, në Anglisht, mirë, i bëjmë një mix në dhe. Mirë. Mirë? Të bëjmë vetëm vë refrenin, mirë, nuk mundem pa ty. Gati? Gati?
3, 4. Nuk mundem pa ty, nuk kam jetë pa ty. Rëfej mrekullin e botësime. It's all about you, the things that I do. The rest of the world don't understand me. All in the way you look at me. You're driving me crazy. It's all about you. Bravo, Juli! Po, Joni. Unë kam dëgjuar që ju këndoni në përdasma. Për se këndoni në përdasma? Për të me, që të merë një lek? Po edhe po, mo. Se jo. Nuk bën keq. Po, nuk e di unë kur u martova vetë, kisha një grup me këngëtar shumë të mirë, edhe unë nuk naqja shumë në dasmën time, se këndonin shumë bukur këngët popullore. Edhe me qënë se unë e dua shumë këngët popullore, thash, pëse të mos provoj dhe unë, edhe të këndoj dhe unë do njëherë, edhe këngët e huaja, edhe këngët popullore në dasma, pastaj nuk e ke idenë se sa bukur është kur ti këndon edhe marton, edhe çifti kërcen, edhe është i kënaqur, është i lumtur, edhe do ta shohja atë videon kush e di se sa herë dhe do të thotë, "Ah, jam martuar." Edhe kam patur edhe këto këngëtarët në dasëm. Jera. A është e vërtet që jeni besimtare? Po, është e vërtet. Haris, e mbylli me ty. Po. Ku a të pëlqete të bëshit i dinjera? E ndryshua. Po pse s'më bëra të pyetjen e parë? Se mua jo më shkonte. Pa bëjnë që ka të pyetjen tjetër. Kë? Atë që bëre gjithmonë, se unë të dëgjova nga prapa kuintat aty. Doktoresh. Kishe një pyetje ti që e bëre gjithmonë, ja bëre të gjithve, vetë mua s'po ma bëna të pyetjen. Jo. Inxhinieri nuk më pëlqente njëherë, po më pëlqente të bëhesha një gjë tjetër, përveç të këngëtares. Të pëlqente të bëhesh doktoresh? Po. Më pëlqente të bëhesha doktoresh, se unë babin e kam doktor. Edhe unë doja, meqense unë e kam babin doktor, edhe mamin e kam mësuese muzike, dhe mami ka qenë dhe dirigjente, edhe unë kisha zgjedhur dy profesionet e mamit dhe të babit. Doja o të bëhesha doktoresh, o të bëhesha muzikante. Edhe u bre si mami. Halemaja, ta mbyllim tu me Julianën, se lodhë, me kemi bërë gjithë të pyetje. Po. Si me ndoni? Po. I thejme shumë faleminderit, e pusim kështu, që nga larkë. Julianë, falenderoj shumë që kishëm me ne sot e kënjë mije një pse. Dhe, doja të të pyesja. Altini të tregon në njërë për alla? Jo. Jo, tani jo. Tani jo. Besoj që ti duhet të jesh aq e lodhur gjatë gjithë ditës saqë të zgjuam me një. Basë mi ka treguar prallat në fillim kur më njohur basë. Tani s'ka më prallat. Tani jo. Për ty gjithsesi dhe për gjithë ata që na ndjekin, ne kemi gati prallën ton sonte tek programi 1001 pse. Duke falendëruar juve që na keni ndjekur, duke ju lënë takim sërish të shtunën e ardhshme dhe mos harroni ritransmetimin të dielën, më njëherë pas edicionit të orës 12, un falenderoj AMC-n për mbështetjen. Ne shohim botën plot kurreshtje. Dhe fëmijët, e janë të gjithë tek unë? Drejtohemi të gjithë tek kamera. I themi të gjithëve, natën e mirë! Natën e mirë! Tre, fillo. A ishte njerë një mama rosa. Mama rosa po ngronë të vezët. Vezët po i ngronë të ajo, po i numronë të një, dy, tre, katër, pes, gjasht. Edhe, pastar, vezët po qenin. Por një vezë ishte mërë malë se vezët e tjera. Mama rosa, ngrafi, ta vezë, dhe dollëm. Një vezë nuk delte. Dhe pastaj, dolli. Rusaku i sëmë tu, mami u abit. Një rusak i vogër qeshtarak. Po a i ishte gordalaq. Por mama rusë tha kështu, po i bashkër me të gjithë rusat e lagjes. Po
Gjonsat ishin vetëm të verdhët, verdha, vetëm verdha, dhe ishin vetëm barë dhe zilë. E si paftaj, thonin, o, sa ishin pëtuar. Edhe, i suti mamë ke buzeli qenit, si të lahesit, dhe gjithë rosakon ishin pëtuar, edhe, gjithë qesim ato, nuk din të të, asu, të bëm të si rosa tjera. Për pak. Dhe pasaj, plaka dhënë të ta marrë, ta mërë të në shtopi, se mu dhënë të në një vesë rose. Por ajo, e urejtë se dhënë të a bëjnë me me shkujt vesë? Jo. Ku e pasi nuk po cilëte, e pëzori, dhe skoj të një lichen tjetër, si pata pata, të fluturu. Të gjithë kalamajt do t'a përshën, do në të t'a bëni me këpër vjeleli, me gjanë gjanë, po ato po a ishte pak i hegur. Ato përshani një, isa e shën të qëje, isa e qënë të të, edhe më marosu më rëgjitë shumë. Po pëse ishte e shumë kërëtë? Tu, se më tha vetë mami. Ashe, e tha mami apo ishte vërtet e shumë duare? Po, ishte më tha vërtet mami, nga vetë apo vetë? Vetë! Dhe a i po dhove vetë. Apo sluturante dhe sluturoj dhe si erdi koja po dherë, ishte dherë. Edhe, o disa njëllë ma në nalë të barë dhe të bukra. Ato ishin po në tonin ajo. Qa janë po piti shokë? Pastaj po binte e vera, po dilin lullet. Të ishin mjelma që në tonin. Uj, duke shë si pasyr. Edhe pastaj shkoj. Sa më mendë të pjesë. Të pjesë sa më mendë. Ka i dhe. Unë poshë dhe i thamë. Ua, sa rësa ku bukur. A je pa vetë në pelë, edhe sa janë vërtet në sa ku i bukur. Edhe kjo është pisa e fundit. Kam? Po. Mi. Dhe të gji, edhe kjo mjenë ma ponoton aty në huj. Edhe po e shef dhe edhe kjo goca me mamin. Kaqë.